e sot me kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio Teuta Toska, studiuese, autore dhe njëkohësisht pedagoge pranë Departamentit të Gjuhësisë në Fakultetin e Shkencave Humane, Universiteti i Elbasanit, Aleksandër Gjuvani. Mirëserde Teuta. Mirëserde gjithë Angela. Është kënaqësi të të kemi në studio. Edhe për mua kënaqësi që vi këtu. Në fakt sot do të flasim për librin tënd më të ri që sapo është botuar. Bëhet fjalë për Parashqeviq Riazi dhe viti i saj 1919. Si ka qenë për ty të shkruash këtë libër? Ka qenë një aventurë e bukur, e jashtëzakonshme, them të drejtën, sepse viti në cilin e kam shkruar këtë libër ka qenë një vit e vështirë, ne e dim apo jo, një vit për kërkime shkencore, por nga ana tjetër kam ndier dorën e Zotit duke pasur njerëz nga afër, njerëz gati për çdo ndihmë, të them të drejtën. Mua më ka bërë përshtypje se Parashqevin e duan njerëzit, domethënë të dyja motrat, edhe Sevastina dhe Parashqevin, është diçka që ti e ndjen në mënyrën se si kur flet me njerëz, se si njerëzit fillojnë të shkëlqejnë sytë, edhe pse nuk din shumë gjëra për to. Ndoshta është historia që kanë dëgjuar, ndoshta filmi, ndoshta pamja e tyre. Dhe kështu që kur unë u thoja miqve të mi dhe studiuesve që jam duke shkruar një libër për Parashqevin, ishin të gatshëm për çdo ndihmë. Kështu kam gjetur mundësinë që të ndihmohem me materiale nga biblioteka, nga arkiva gjithashtu që më është dashur që të shkruaj dhe zbulimi ka qenë kjo aventurë, ka qenë një aventurë zbulimi, kam njohur një grua të jashtëzakonshme. Pse ke zgjedhur pikërisht që të sjellësh në këtë libër figurën e Parashqeviq Riazit? Angela, është e vërtet kjo që të njerëzit i ngatrojnë shpesh motrat, Sevastin edhe Parashqevin. Kjo ka qenë arsyeja e parë, të drejtën kam dashur që edhe vetë ta zbuloj më mirë, edhe që njerëzit ta dinë tashmë kontributin, ta kenë të qartë se çfarë kontributi ka dhënë ajo. Dhe me këtë libër unë besoj që tashmë njerëzit do të kuptojnë që ajo që gjërat që ajo ka bërë sigurisht janë më shumë se sa gjërat që ka bërë Sevastia për disa arsye. Të them të drejtën, nxitjen për ta shkruar këtë libër unë e kam marr nga instituti, është një projekt i Institutit për Studime Shqiptare dhe Protestante. Vjet është botuar nga profesor doktor Xhevatlloshi Gjergjiriazi, një monografi për Gjergjiriazin dhe Kongresin e Manastirit. Dhe në Maqedoni kur ishim vjet për promovimin e librit, zoti Skënder Asani, që është drejtues i Institutit për Trashëgiminë Kulturore të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, tha që viti që vjen, pra ky vit 2020, do të ishte viti jubilar i Parashqeviq Riazit, sepse ajo ka lindur në vitin 1880 dhe ka vdekur në vitin 1970. Pra, është për vjetori lindjes dhe i vdekjes. Të gjendur përpara kësaj gjëje, instituti tha, "Okay, atëherë ka ardhur koha të shkruhet për Parashqevin, sepse për Gjerasim Qiriazin kishte një monografi e shkruar nga John Quarudi. Për Sevasti Qiriazin ajo kishte një botim nga Nën kujdesin e Dana Stakit dhe David Hosafluk, një biografi, autobiografi e saj, për Gjergj Qiriazin gjithashtu, kështu që ajo mungonte Parashqevia. Dhe këto janë dy nxitjet themelore, pra nxitja është projekti i institutit, edhe nevoja për të kuptuar tashmë dhe për dalluar qartësisht kontributin e kësaj gruaje. Në fakt, jetën e Parashqeviq Riazit ne do ta shohim vetëm në një vit apo jo. Viti 1919 që ti e ke cilësuar si një nga vitet më të rëndësishme të jetës së saj. Pse është pikërisht kështu? Viti 1919, mendoj unë, për nga intensiteti i ngjarjeve që ka jetuar Parashqevia, është viti më i rëndësishëm i saj dhe si thua kulmi, klimaksi mund quhet i jetës së saj. Dhe pas këtij viti, ngjarjet fillojnë edhe e bien nga intensiteti, si mund themi. Ajo në këtë vit është në Paris, si delegate e Partisë Politike Kombëtare, merr pjesë pra në konferencën e paqes, pjesë e delegacionit shqiptar. Edhe pse delegacioni shqiptar nuk ishte si thua antar me drejta të plota në tavolinat e fuqive të mëdha, sepse nuk ishte marr pjesë në luftën e parë botërore. Në vitin 1919, në konferencën e paqes të Paris, u vendosën shumë gjëra të rëndësishme. Fundi geografik dhe politik i Perandorisë Osmane, fundi i Mbretërisë Austro-Ungareze. Këto dy kombe, domthonë Mbretëria Austro-Ungareze dhe Perandoria Osmane, ishin shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Sepse ne kishim qenë pjesë e Perandorisë Osmane dhe nga ana tjetër kishim gëzuar mbështetjen e madhe politike të Austro-Ungarisë. Dhe si rjedhoi se këto dy shtete ishin pjesë e palës humse në luftën e parë botërore, Shqipëria rrezikonte jashtëzakonisht shumë. Familja Dako, Kristo Dako dhe Sevastia bashkëshortja, edhe Parashqevia motra, të tre këta kanë bërë një punë të madhe të jashtëzakonshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të lobuar dhe për të promovuar çështjen shqiptare. Pikërisht tek i vetmi shtet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili ishte i lirë nga lojrat e fuqive të mëdha të Evropës, nga ajo politike e Evropës e cila e kishte
e kishte coptuar Shqipërinë edhe e kishte sjell në kufirin që ne jemi sot, duke lënë jashtë Kosovën, Çamrinë. Edhe madje në këtë periudhë tentoha që do të rrezikosh edhe më shumë sepse fqinjit tan, slavët, domethënë Malizi, Serbia, edhe Greqia kërkonin të merrin edhe më shumë. Edhe Italia për më tepër donte që të merrte protektorat mbi Vlorën. Pra ishte një kohë veçanërisht shumë e vështirë. Dhe parashivia gjendet në Paris, duke bërë më të mirën e saj. Ajo kalon një ditar, ditari nis në janar të vitit 1919 dhe mbyllet në tetor të 1919-s, në kohën kur ajo është në anije duke u kthyer në Amerikë. E dëshmon jetën e saj dhe ngjarjen, këtë ngjarje të jashtëzakonshme, domethënë për shtetin shqiptar, për politikën shqiptare, për marrëdhëniet që ne kemi me fqinjet, ajo dëshmon pikërisht ditë për ditë. Edhe jo vetëm me ditarin, por edhe me letërkëmbimet që ajo ka me motrën edhe me kunatin në Amerikë. Këto materiale janë pjesa e parë e librit, pjesa e dytë lidhet me botimet që ajo ka bërë me gazetën që nxirrte në Amerikë. Do një grua, Angela, që nxirrte një gazetë në Amerikë, domethënë një revistë, një të për dy muajshme, dilte një herë në dy muaj. 40 faqe, 42 faqe periodik. Mund ta imagjinoni se çfarë gruaja ishte dhe çfarë intensiteti e kishte, domethënë kjo intelektuale në jetën e saj. Gjëra e pa imagjinueshme sot për një grua në shekullin 21, le më përpara një shekulli. Është shumë e vërtet në fakt. Ju e përmendët, por cilat janë gjurmët që ka lënë kjo grua dhe që nuk duhet harohen asnjëherë? Po, besoj që ka qenë një grua që e ka lënë veten, e ka dëshmuar, ka ditur ta dëshmoj veten. Në kongresin e manastirit, ajo ka qenë, ajo ishte pjesëmarrëse, ishte në manastir, le të themi, edhe pse nuk ishte pjesë delegacioneve, ishte normale, ishte grua. Më kupton, ishte e vështirë, ishte grua në 1908 në manastir, në mes të gjithë atyre delegatëve. Pavarësisht se Sevastia ishte ftuar si drejtoreshe shkollës së Vashave, por Sevastia nuk mund të shkonte për shkak se 1908 ishte një vit i rëndësishëm për shqiptarët dhe shkolla shqiptarët morën shumë liri, edhe shkolla e Vashave u rrit me nxënëse më një herë, edhe kishte shumë punë për drejtoreshën, kështu që shkon e motra para Shqipëria. Ajo ka qenë aty duke mbajtur shënime të përditshme se çfarë ndodhte në manastir. Edhe si rrjedhoi këtyre shënimeve janë hartuar dy raporte. Edhe këto dy raporte janë raporte që sigurisht janë të firmosura nga Gjergj Qiriazi, nga i vllai, po profesor Xhevati, Xhevat Lloshi thotë se shkrimi parashivist. Ona ka qenë aty duke mbajtur raportin. Dhe kur pas një viti, më fal pas 11 vjetësh në 1919, ajo u thirr për të shkuar pikërisht në Paris, ajo kuptoi që duhet të mbante shënime për këtë ngjarje historike. Por kësa radhe, 10 vjet më vonë apo 11 vjet më vonë, ajo jo vetëm dokumenton ngjarjen, por dokumenton dhe veten tek ngjarja. Dhe kjo është e jashtëzakonshme. Kështu që ne kemi këtë dhuratë mrekullueshme, e cila na rivjen pas 100 vitesh, dhe ne zbulojmë, kemi mundësi të zbulojmë edhe ngjarjen historike, pra konferencën e paqes dhe Shqipërinë aty, po dhe një grua të madhe të jashtëzakonshme, pikërisht kështu. Në këtë periudhë. Dhe kjo është gjurma e saj. Gjurmë tjetër e saj është himni i alfabetit. Nuk ka shqiptar të mos e ketë kënduar. Nuk ka, unë nuk e di. Unë sa herë dëgjoj që emocionohem. Kur është një tekst i këndshëm, i bukur, ka ritëm marcial, unë emocionohem më shumë se sa kur dëgjoj himnin e flamurit. Abetarja e parë e shkruar me alfabetin e Stambollit. Disa nga gjurmët e saj, shoqëria e parë e grave. Do më nëse flitet për emancipim të grave në Shqipëri, duhet të flasësh patjetër për parashikimin e Qiriazit. Duhet të njohësh figurën e saj, domethënë. Sigurisht. Cili është në fakt mesazhi që doni të përcjellni përmes këtij libri? Unë kam dashur të them të drejtën në çdo të këtij viti që ja kam kushtuar parashivis, ja kam punuar çdo ditë të jetës sime. Edhe mundësia e karantinës na hedha që ti kushtohem parashivis. Dëshira e madhe ka qenë që unë vetë do ta njihja njëherë, sepse kur unë kam mbaruar librin, së shkruar, i thash redaktores edhe bashkëpunëtores sime në shkrimin e këtij libri, doktor Elsa Demo, që është një nga gazetarët më të njohura të kulturës së Shqipërisë, nuk e pas kam njohur parashivin. Pra unë dua që njerëzit ta njohin parashivin. Unë dua që të njohin një grua të jashtëzakonshme. Dua që njerëzit të njohin një krishterë e cila angazhohet aktivisht në transformimin e shoqërisë vetë. Unë duat njohi një punëtore të madhe dhe tjerë zakonçme, një grua e cila nuk është thyer në asë një moment jetës vetë. Edhe në pikërish në atë periuda ma e vështire jetës sësaj, ne unë kisha menduar që periuda ma e vështire sësaj ishte koha e prandurisë Osmane, kur jetë asaj ishte rezikuar seriosisht, për shumë
Sevastia tregon një kohë në 1904 kur grekët erdhën, ndatët grekë erdhën në Korç, edhe u bën gati të hynë në shkollën e Vashave. Ata mbyllën, këto kanë mbyllur derën gratë, sa ishin aty, edhe e kanë mbrojtur me armë shkollën. Pra Shqipëria ka marrë armën për mbrojtur shkollën. Jetë e me peripeci të jashtëzakonshme në rrezik për jetën, në rrezik për punën e tyre. Por periudha më vështirë, pa diskutim, ka qenë periudha gjatë regjimit komunist, kur ajo regjimi komunist i konfiskoi gjithçka. Gjithçka e kanë konfiskuar. Edhe jo vetëm kaq, por pothuajse konsideruan si të vdekur. Për shkak sepse lidhja e tyre me Amerikën, nuk e di, për shkak të aktivitetit të tyre patriotik dhe për shkak se regjimi kishte krijuar tashmë një ideologji të vetë nacionaliste dhe regjimi komunist e shkroi vetë historinë, e shkroi vetë kaluarën dhe për personazhe të tilla që kishin shkruar historinë, ata nuk kishin nevojë. Kështu që unë besoj që periudha më e vështirë ka qenë periudha e regjimit komunist dhe unë besoj që qëndrueshmëria e madhe kësaj grupe ka qenë e jashtëzakonshme. Edhe duke e njohur dua të ngjaja saj. Kjo unë besoj se ka një mesazh më të madh se sa jeta e parashërisë. Në fundin e parathënës unë kam shkruar diçka, është një fjali që ajo shkruan në anglisht, ja drejton Dakove, Sevastis dhe Gjergj, Kristos, edhe thot që çdo jetë kurorzohet kone vetë. Që do të thot që ajo e dinte që pavarësisht nga çfarë do të merte nga bashka dhe tartë vetë, edhe pse ajo e dha gjithë shka për ta, do të vinte një kohë që ata do t'ja dinin vlerën veprës së saj. Dhe unë besoj ka ardhur koha që ne t'ja njohim vlerën dhe t'jemi një njohës gjithçka e ka bërë kjo grua. Po, edhe ka ardhur koha që shembuj të tillë të dëgjohet, për shembuj të tillë dhe të flitet për ta, po jo sepse jemi të rrethuar nga shembuj të ndryshëm dhe të dëgjosh dhe të marrësh shembull persona të tillë është vërtet e mrekullueshme, ashtu sikur se ju e thatë. E për të gjithë ata dëgjues që tashmë kanë dëgjuar intervistën dhe janë të interesuar që të kenë një kopje të këtij libri, ku mund ta gjejnë atë? Në libraria Qendrës Stefan, pra Qendrës Stefan, edhe besoj do të jetë është te Adrioni. Do të jetë Adrioni. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit tonë këtë mëngjes dhe ju uroj suksese në librin tuaj. Shumë faleminderit dhe shpresoj që do të ketë njerëz lexues që do të duan ta njohin parashivin. Kështu si unë.